Është paralajmëruar një situatë përketësuar në gjithë zonën e Shkodrës në ditët që do vinë. Madje po bëhen gati edhe ambientet për evakuim. Është pikërisht ajo që keni kërkuar dhe keni kërkuar prej ditësh, një alarm për një situatë e cila vjen drejt përketësimit dhe jo drejt përmirësimit, siç u tha. Sot ka pasur, sonte ka pasur në darkë një deklaratë të Komisionit Emergjencave Civile pasi mbledhjes që kena bën. Në bazë të gjeumit, ata paralajmërojnë që në datën nesër, sot, nesër, deri në datën 22, do të ketë një shtim në të gjithë kaskadën e Drinit, por edhe të prurjeve në liçenin e Shkodrës, dhe bëjnë me dije që të njoftohet të gjithë strukturat, para të jenë në gatishmëri. Ne jemi në gatishmëri, por nga ta tjetër të bëhet e mundur që të lajmërohet situata e para lajmërimit, quhet ndryshe, për sa kohë që mund të kemi një shtim të zonës së përmbytur, ashtu sikurse i Gjeumi referon në komunikimin e tij. Në këtë moment, në fakt, ne kemi ato hapësirat tona akomoduese, por ajo që po bëhet sonte është në një rast, por nuk jemi akoma aty, pra në një rast të një emergjence më të madhe, sigurisht ne do të kemi përsëri forca më të mëdha akomoduese. Deri në këtë moment ne kemi hapësirat tona, janë rreth 200, janë të tjera 200 këtu dhe përsëri po bëjmë 200 të tjera, është tretër, por ideja është e tillë që në çdo rast ne duhet që të mendojmë për çdo moment vështirësie. Dhe ky është qëllimi i gjithë kësaj pune që bëhet në çdo moment. Unë duhet i referohem asaj që fari Gjeo mi thot. Jemi në një situatë ku është para larmëruar rritje nivelit, deri më tani situata ka rritje në ditën e sotshme. Unë shpresoj, nuk dua që tjetë një situatë më e keqësuar, nuk të të doja kur, sepse na është një konsum dhe një problematik shumë e madhe pasaj për të gjithë njerëzit, por ne duhet të jemi të kujdesshëm dhe të gjithëve u është paralajmëruar që të jemi të kujdesshëm për rastin e përmbytjes. Ne presim një përgjigje nga Ministria dhe Këshilli i Ministrave dhe Komisioni i Emergjencave Civile në nivelin kombëtar. Po mriti një kontingjent tjetër nga rezervat e materialeve të shtetit, ndihmat e qeverisë shqiptare, të cilat po akordohen këto ditë për zonat e përmbytura të njësisë administrative Anamalit dhe njësisë administrative Dajç. Për gjithë këto ditë, institucioni prefekti Qarkut Shkodër ka ndjekur nga afër situatën, ka monitoruar zonat, ka bashkëbisedu me kryetarët e njësive administrative dhe kryetarët e fshatrave. Për gjithë këto ditë, rezervat e shtetit janë gjenur banorve, jo vetëm me paketa ushimore, të cilat nuk kanë qenë të pakta, kanë qenë rreth 855 pako ushimore, dhe mbi 48 ton koncentrat të ardhura në ndim për blektorin, dhe 20 ton me bar të thatë. Këtu mrapa në sfondin tim kam një makinë të Ministrisë Mbrojtjes, ku ka sjell rezervat e materialeve të shtetit, ku janë 20 çadra dhe mbi 100 shtretën bashkë me aksesorët e tyre. Këtë mjetë për evakuim, mund t'jenë të nevojshme? Po, tashti situata, po precipiton, shi po bjenë, se ju po e shikoni edhe vetë se shi po bjenë, shkarkimet janë rritur sepse dhe prurjet janë të mëdha dhe situata po mahet nën kontrol. Ne kemi bashkëpunuar me bashkinë Shkodër, kemi marrë vazhdimisht kërkesat e tyre dhe kemi qenë në gatishmëri për t'ju gjenur banorve të zonave të përmbytura. Do më thani, ju po përgatitini për në përkeqësim të mundshëm situatës?
Tashi, si pas të dhanave të parashikimit të motit, edhe nga shërbimi meteorologjik ushtarak dhe nga i gjeumi, gjeoshkenca, kemi marrë informacione për prurje të shumta në kaskaden e Drinit, më falni, por këto ditë kemi pas prurje të shumta edhe nga pjesët kufitare, nga ujrat kufitare të Kosovës dhe të Maqedonisë. Urojmë që këtë situatë ta përballojmë gjithë bashkë me bashkinë Shkodër, me kryetarët e njësive administrative, gjithë administrata është në punë në këtë moment, dhe po mundohen që të organizojmë punën me grupe të ndryshme, që të jemi afër banorve që po përjetojnë situata uje. Deri një këtë moment nuk kemi shumë banesa, është një numër i pak banesa që kanë praninë e ujit brënda në shtëpi, por gjithsesi ato kanë nevojen dhe mbështetjen e shtetit, e bashkisë dhe të komunitetit. Në moment në vend të vizja.